Me rastin e ditës botërore kundër rrurisë, si dhe me rastin e fushatës publike të grumbullimit të fondeve në qendër të qytetit të Gostivarit, nga dita e djeshme të rrit nga kryqi i kuqi i qytetit, kanë ngritur këndet për kalce ku gjithë se cili mund të kontribuojë me vlera monetare. Në përmjet fushatës, synohet t'i vjetë sa do pak në ndim target grupi që janë kryesisht fëmijet në vështirësi dhe të gjitha tyre familjeve në nevoj. Ky sensibilizim pos qytetit të Gostivarit do ndihmojë në shtrirjen e ndihmës edhe të varfërve nga zonat e tjera. Me këto aktivitete ne bëjmë grumbullimin e donacioneve, ku më pas me ato donacione do vëjmë pak ushqimore dhe ato pak ushqimore do dedikojmë për ato familje si kanë nevojë në komunën e Gostivarit. Këto aktivitete do zgjasin si e shihni sot me shtand, po do të shkohet në përshkollat me bone, ka 20 denar kushton një bon, ku dhe do shkohet në për kompanit më të mëdha të qytetit, ku edhe ato të kontribuojnë pak për ato familje që janë të kapluara nga rasti sociale. Qytetarët e Gostivarit kanë treguar interes dhe janë sensibilizuar me këtë fushat që ka për qëllim të ndihmojë nevojtarët. Sipas Borhan Klinçe nga kryqi i kuq Gostivar, deri tani janë grumbulluar një shumë e konsiderueshme parash. Tregohen mjaft human, ku dhe ne me ndihmën atyre mund të realizojmë këto aktivitete. Po, në qofë se mos ishin qytetarët human, ne nuk do të mundeshim të realizojmë këto aktivitete. Dita kundër urrjes fillesën e saj e ka në vitin 1999. Në këtë vit, kryqi i kuq Polak zhvilloi një fushatë mjaft të suksesshme të cilën e quajti Dita kundër urrjes. Kjo fushatë u bazohet në idenë origjinale të kryqit të kuq finlandez që 16 tetorit të jetë dita ndërkombëtare e të ushqyerit dhe luftës kundër urrjes. Në vitin 2002, shoqata e kryqit të kuq të rajonit të Evropës Qendrore dhe Juglindore, ndër të cilat edhe kryqi i kuq i Maqedonisë, organizuan fushatën e ditës kundër urriz. Numri në rritje i vendeve që bashkojnë me këtë fushat me një larmi gjithmonë e më të madhe të aktiviteteve tregon rëndësinë që shoqata e kryqit të kuq i japin vit pas viti kësaj veprimtarie e që ka për qëllim të shërbejnë për të ndërgjegjësuar popullsinë në mbar botën për rreziqet që vijnë nga varfëria, urria dhe kequshqyerja.